Ky presion ndaj drejtësisë për të mbyllur hetimin dhe fshehur të vërtetën u vu në jetë fillimisht nga Edi Rama, I cili publikoi në Facebook një video të aktorit portokallis që përqesh dhe bën pazar me jetën e deputetëve. Motej u mor në dorë nga Ilir Meta, I cili e dërgoi aktorin e portokallis në dyer dhe prokuris me anë të regjisorit të skemave të sigurimit shtetit Spartak Brau. Ky akt I Edi Ramës nuk është gjë tjetër vetëm presion ndaj prokurisë për pjekje për të fshehur të vërtetën. Edi Rama po I kërkon prokurisë ta trajtojë çështjen si barsalet dhe t'i japë asaj një fund komik, edhe pse bëhet fjalë për një nga akuzat më të rënda të kodit penal, siç është bashkëpunimi në tentativë për vrasje. Dërgimi I estradës tek porta e drejtësisë është një bashkëpunim I ri Edi Ramës dhe Ilir Metës për të mbyllur hetimin dhe fshehur të vërtetën. Largimi Ilir Metës është imperativ për të pasur një hetim të paanshëm, të pa influencuar nga pushteti. Edi Rama duhet heqë dorë menjëherë nga presioni ndaj prokurisë për fshehjen e të vërtetës tronditëse. Populli foli qartë dje në mitingun e tij madhështor. Populli është në këmbë dhe do të jetë edhe më shumë dhe më I bashkuar në protestën e ardhshme derisa Ilir Meta të largohet. Edi Rama do të ketë të njëjtin fat nëse vazhdon të bashkëpunojë për të ndikuar hetimin e plot dhe të pavarur në favor të skenarit mafiozë.